أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما كما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله صدق الله العظيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تجيث فلندريمت ذا أذريمت تاكوين مدريس الله جل شانه باتيا مشيرا كيوفت مي محمد صلى الله عليه وسلم بي فاميدين تي تندرشم بي شوك تي بسنك ذا بي جيثة تسلت انديكون ذا پاسوين روغن محمد عليه السلام sa ti e ngjallë në këtë botë. Vlezër dhe motra, ju përshëndesim me përshëndetjen islame, assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh.
unë nuk duhet nalëm shumë për vetëm të një thanje e profetit sallallahu aleyhi vesellem, të cilën një natë kishte falë namazin e acis me xhamat, dhe pas je falën namazin, profeti aleyhi sallam largohet nga xhamia ti dhe shikon sepse një pjesë e xhamatit nalën mas namazit e acis duke badhikër, duke kujtu Allahun dhul gjelal, dhe del përsëri profeti aleyhi sallam në xhami dhe u drejtohet aty në sahabeve, besimtareve dhe u thot, pse jeni nalë mas namazit e acis? Tha ja Resulullah, jemi ndaluar vetëm me kujtu Allahun, vetëm me i ban dhikr Allahu Gjellëshanuhu, valë, mos kemi ban gabim? Tha profeti a.s. jo, tha, për Allahu dhul gjelal, po lavdërohet, tha, me tubimin tuaj. Zoti dhul gjelal lavdërohet të melajket, për ata besimtarët të cilit të bohen, me kujtu Allahun Gjellëshanuhu. Ju betohum lërisht pasha Allahun, pas natës kadrit, nuk ka ditë më të gëzueshme për besimtarin musliman se lindja Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Elusim Allahun dhul gjelal të na bëjnë të denjë, ta ndjekum rrugën e Resulullahit alaihi salatu wasallam sa të jemi gjallë, ta kemi lidhur në shpirtin dhe në zemrat tona, ta duam më shumë se çdo krijesë tjetër në sipërfaqen e tokës Resulullahun alaihi salatu wasallam. Jemi krenar që jemi popull ummet i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Në këtë tubim të hajrit, insha Allah, e lusim Allahun dhul gjelal, gjdo hap që keni helë në drejtim këti tubimit, Allahu ja u shpërbleft me një sevap. Gjdo fërmare që meret në këtë tubim, Allahu ja u shpërbleft me dhikër. Gjdo mundim që keni mba mundim marë në këtë mëgjlis, Allahu ja u shpërbleft me qëtësi në gjennet, insha Allah. Këtë mëgjlis, në ezbukurën pjesmarja mëftis, imamit nderuar Muhammed Sytari, ku falenderojmë jashtë zakonisht shumë për pjesëmarrjen e ti, për prezentën e ti në mesin tonë. Dhe pa humbur kohë, i japim fjalën inshallah, na japin këshilla nga jeta e ndritur e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Këto mesazhe letë na përcjellin, të na shoqërojnë jetën tonë inshallah. Elusim Allahun dhul gjelal ta shpërblejnë me të mira mëftiun dhe prezantuesit, kënduesit e mevlidit inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين شومë ndëruar imami xhamisë së Trushit zotni Jetmir Braçi të ndëruar bylbylët e mevludit sherif të qytetit të Shkodrës ju imam efendiler haxhilerët me thinja të bardha që i kemi zotnit tonë, e i kemi prinjësit tanë, ata të cilët në morën për dore për të mësu rrugën e Zotit e për të mësu dashninë e pejgamberit alaihi salatu wassalam, ju nana të dashtuna dhe motra fisnike, ju djemë të rinj e ju fëmijë të dashtun që keni ardhë sot në këtë xhami të bukur e në këtë lulisht e të besimit për një shkak të vetëm, për dashninë Allahu dhe për dashninë e pejgamberit alaihi salatu wassalam, ju përshëndes me zemër dhe ju uroj në këtë ditë e në këtë tubim të mandnushëm. E tha shumë mirë imami që u betu në Allahun për çështjen e natës së kadrit. Unë kam lexuar dikund që edhe më e madhe se sa nata e kadrit është dita e linjës e pejgamberit alaihi salatu wassalam. Se ai Kurani mallnushëm i cili u zbrit nga Zoti i gjithësisë si garanci për mirësinë dhe besimin deri në ditën e gjykimit, u zbrit në zemrën e kujt? E u zbrit për zemrën e kujt? Ju zbrit Resulullahut alaihi salatu wassalam. Ju zbrit Hazreti pejgamberit ton alaihi salatu wassalam. Pra në i duhet me e kuptu gjithë se cili prej nesh, e në veçanti nana tona, e motra tona, e grat tona, edukatorit e brezave të ri, duhet me e kuptu se sa e rëndësishme është me e konsideru veten si pjesë të ummetit të Hazreti Muhammedit alaihi salatu wassalam, dhe sa e rëndësishme është që herë mas herët, e kohë pas kohë, në muajin Rabiul Awwal,
e në çdo muaj të vitit të të bohemi për t'i përkujtu njën i tjetrit mirësinë e madhe të kësaj dashnije të pakufishme që rrëthohet me harfet e emrit Muhammed sallallahu aleyhi wasallam. Ishte një koincidencë shumë interesante se mramin që kaloi, një person më shkruan edhe më pyet imamit dashur se a kanë bazë tatubimet për përkujtimin e lindjes pejgamberit alayhi salatu wassalam, në të mëdha, në të mira, kanë bazë në islam. Dhe lejohet me umle dhe me përkujtuar, me festuar etj etj. Unë qesha me vete. O vëllezër, dhe ju motra të ndërruar, nëse nuk të bohemi, nuk mbledhemi për të përkujtuar njëri tjetrit mirësitë e Allahut subhanahu wa taala në këto net të mallnueshme, në këto ditë të begata, po për çfarë të bohemi vallë? Allahu subhanahu wa taala thot në Kur'anin famëlar: "Wa dhakkirhum bi ayyamillah." Përkujtoju aty në ditët e Allahut. Ditët e Allahut, kanë thënë mufesirët e Kur'anit, janë ngjarjet më të shënuara të historisë islamit, të historisë së besimit. A ka ngjarje dhe ndolli e mirësi ma të madhe në kretë të histori të begat islame, se sa përkujtimi i lindjes e pejgamberit alehi salatu vë salam dhe i misionit të ti. Mërë hapni pak, ti hapim pak mendjen, e mos të angur të sojmë fejnë, e mos lejojmë që dikush edhe në emër të besimit e në emër të fest na e bunkerizoj islamin, e të na izoloj nga besimi në emër të besimit, e të na izoloj nga tubimet e hajrit në emër të hajrit. Cilit hajr? Cilit hajr? Ku ne shohim se si gjithë anëjnë e përmbarë botën islame, muslimanet janë katandisë si kur ma parë në historinë e ty në 15 shekullore. Ne sot jemi të gëzum, e jemi të lumtun, sepse jemi mledhë për pejgamberin tonë, alehi salatu vësalam. Por pasha Allahun, na dhem zemra, e nuk kemi rahati, të kësa shojmë se si është katandisë bota islame, se si kesh trajtojnë muslimanet në mbarë globin, se si shenjat e islamofobisë dhe një urrejtje të pashemull dhe islamit dhe muslimaneve përhapen gjithandej, edhe në vendin tonë, edhe në trojet tona shqiptare islame. Për çfarë gjunahut? Për çfarë të padrejtësie? Çfarë i kemi bënë atij kujt? Çfarë të keqe i ka sjell Islami botës? E çfarë të keqe i ka sjell Hazreti pejgamberi alayhi salatu wasalam njerëzimit? E çfarë të keqe rrezatoi ajeti kuranor për mbar globin? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ne nuk të kemi dërgu ty vetë se mëshirë për kretë botrat, jo për njerëjun, jo për njerëzit, për kretë botrat, për çdo gjatë të gjatë, për çdo gjatë të ditun e të paditun, të njoftun e të panjoftun. Çfarë të keshë i solli islami botës? E çfarë të keshë i solli zotnia e jon njerëzimit? Që shohim sot se si trajtohen muslimanët në marë botën, se si paragjykohen muslimanët në mbar botën, si keq lexohet dhe keq interpretohet islami në mbar botën, se si keq interpretohen dhe keq prezantohen mesazhet e Hazreti pejgamberit alayhi salatu wasalam, gjojë në emër të sunetit të pejgamberit alayhi salatu wasalam, duke pa një prezantim të shëmtuar të imazhit të islamit të muslimanëve me emrin e sunetit, me emrin e pejgamberit, e me emrin e traditave islame. Çfarë tradita është islame? Pra ne të dashtunit e mi, a shumë rëndësishme që këto tubime të jenë sa ma të shpeshta. Unë për këte falenderoj shumë imamin e gjamis tuj, shumë falenderoj e këshillin e gjamis për këte mirësi të madhe. Sepse kur të buhemi, dhe shojmë një tjetërin në sy, për Allah e për pejgamber alayhi salatu wasalam, ma në mend këte. Ma në mend mirë të që po ju themë. Edhe ju nana të dashtuna, shifni njëri tjetrin në sy në këto mëxhlise. Shifni njëri tjetrin në sy në këto mëxhlise se pasha Allahu në ditën e gjykimit, këto sy kanë me kërku njëri tjetrin dhe dorë për dorë do të hynë në xhennet. Nuk na shkënjen Allahu azza wa jall. Këto sy do ta njekin njëri tjetrin, do të kërkojnë njëri tjetrin për të hyrë së bashku në xhennet. Për Allah, për pejgamber alayhi salatu wasalam, për dashninë e Kur'anit, për dashninë e mëxhliseve të dhikrit, për dashninë e rimkames së besimit dhe të islamit,
të dashurit e mi. Është një ngjarje shumë interesante dhe shumë e dashur, të cilën du me endasat me ju. Një ngjarje e cila ka ndodhur shekuj më përpara, në të gjallë të pejgamberit alaihi salatu wasalam, pas momenteve të betejës së Hunenit. Pra një ngjarje e cila ka të bëjë nga pak a shumë nga fundi i jetës së pejgamberit ton alaihi salatu wasalam, për të kuptuar nëpërmjet saj realitetin ton, e lidhjen ton me pejgamberin alaihi salatu wasalam, me Islamin ton, me Kur'anin ton. Por përpara se ta prezantoj përpara jush, do t'ju lutem me zemër që të më jepni vëmendjen e të më jepni zemrat tuaja për të ndëgjuar me zemër këtë bashkëbisedim jashtëzakonisht të madh në mesin e pejgamberit alaihi salatu wasalam dhe një pjesë të ensarëve apo një pjesë të sa muslimanëve në Medinë, të cilëve u kishte ngel hatri nga pejgamberi alaihi salam. Ju ka met hatri prej pejgamberit alaihi salatu wasalam, duke të çuditshme. Ai met kujt hatri prej pejgamberit alaihi salatu wasalam? Disave ju kishte ngel hatri nga pejgamberi. Edhe arsyeja, sepse kishin menduar se plaçkat e betejës së Hunenit, pejgamberi alaihi salatu wasalam ja ka dhënë një pjesë të madhe të kurejshëve për të afru zemrat e tyne. Mirë për këto e kishin konsideru këte, si kur pejgamberi po i e popullit të ti, Mekkasve, Mekkelive, dhe po ilen ensaret me din elit, po asgja. Dhe kjo është një thire për të kontrollu zemrën, se shejtani çfarë nuk bën me zemrën e njeriut, edhe në prezencë të pejgamberit alaihi salatu wasalam, ai rrezikshëm, ai frikshëm. Dëgjoni me vëmendje transmetimin e Ibn Hishamit, i cili thot se kur pejgamberi alaihi salatu wasalam u shpërndau kurejshëve dhe fiseve arabe, aq sa u shpërndau nga plashkat e betejës së Hunenit, disa ensarëve nuk ju erdhi mirë dhe e pan veten sikur janë lart pejgamberit alaihi salatu wasalam. Dhe sikur i ka lënë paksa mas dore. Sahabiu i nderuar Sa'd ibn Ubadë, një ndër drejtuesit të mëdhej të fiseve të Medinës, erdhi tek pejgamberi alaihi salatu wasalam dhe i tha: "Ya Rasulullah, një pjesë e besimtarëve të Salaxheve ensarite po flasin kështu dhe kështu në lidhje me ndamin që i kipa plashkës së betejës së Hunenit. Ata thonë se i dhe popullit tan, e fisit tan, e fiseve arabe dhe nuk u dhe atyne." I tha pejgamberi alaihi salatu wasalam: "Po ti o Saad, ku qëndron në këtë mes?" E në ti qarë mendimit ke? I tha: "Ja Rasulullah, unë jam pjesë e popullit tim. Dhe unë paka shumë anej nga njerëzit e mi." I tha: "Mirë, mi mlidhë të gjithë së bashku në filan vend." Dhe kur të mlidhen, më thirë. Në gjohë, së ashtë e madhe kjo, ashtë jashtë zakonisht e fuqishme si ngjarje. Dhe kur banorët e asaj aty në lagjeve që ishin anku, po them, u mblodhen, Sa'di radiallahu anhu i qoj fjalë pejgamberit alaihi salatu wasalam, i tha: "Kanë ardhur njerëzit." Dhe pejgamberi alaihi salatu wasalam doli në prezencë tyne. Do thanë: "Mundonu paksa me e përfituru këtë pamje." Pejgamberi alaihi salatu wasalam në mesin e një tubimi, ku paka shumë disash e kanë kokën për tokë, disa kanë diçka dojnë me folë, kanë një rezervë të vogël, po na i të kujtë gjënëm. Rezervë në i pejgamberit alaihi salatu wasalam nuk ka, nuk mund të pas. I tha, pasi e falenderoj Allahun subhanahu wa ta'ala, dhe i dërgoj lavdet e tia, mandisë e ti subhanahu wa ta'ala, tha: "O ensarë, çfarë janë disa fjalë jo të mira për jush, dhe një kritikë që e pat të përshtatshme për mua në vetët tuaja? A nuk ju gjeta të devijuar e Allahu ju udhëzoj me mua?" Shikoni, çdo fjali për këty në fjalive është mësim, është mesaj.
dëgjoni me vëmendje. Do ta vendos gjithë secili prej nesh, ky i pari që flet, veten e tij në pozitën e nxënësit para durve të këtij mësuesi të madh dhe mesazheve të këtij tubimi. A nuk ju gjeta të devijuar? Allahu ju udhëzoi me mua. A nuk ju gjeta të varfër? E Allahu ju pasuroi me mua. A nuk ju gjeta të armiqësuar ndërmjet vete? E Allahu ju ngrohu zemrat me mua. Ata thanë, pa dyshim Allahu dhe dërguar i ti janë bekim dhe mirësi për ne. Allah, Allah, po që të thojnë ndryshe? Që të thojnë ndryshe? Lumësi ata, lumësi e ibrez të cilët e kanë pas fatmirësinë e madhe, me kënë dëshmitar, të pranisë pejgamberit alayhi salatu wasalam në mesin e tyne, sa a nuk përgjigjeni o ansar? Flitni. A nuk përgjigjeni? I thanë, që të përgjigjemi, ja Rasulullah? Allahu dhe dërguar i ti janë bekim dhe mirësi për ne. Sa pasha Allahun, shikoni madhështinë e pejgamberit tonë alayhi salatu wasalam. Dhe shikoni se si një njeri i madh dhe i pa përsëritshëm në historinë e njerëzimit i zgjidh situatat. E se si muslimani ne kemi nevojë për urtësinë e për zemërgjansinë e pejgamberit alayhi salatu wasalam në komunikim me njëri tjetrin. I tha pasha Allahun, po të doni, ju mund të thoni, se të vërtetën do të thoni, e do të miratoheni për të. Thoni, na erdhe i përgënjeshtruar, e ne të vërtetuam në thirën tane. Thoni, na erdhe i poshtruar, e ne të përkrahëm. Thoni, na erdhe i dëbuar, e ne të strehuam. Thoni, na erdhe i varfër, e ne të dhamë të bëjmë njërin prej nesh. A u mërzitet o ensarë për pak begati të kësaj bote, me të cilën ngroha zemrat e një populli që të bëhen musliman, ndërsa ju e ju lash në begatin e islamit tuaj? E madhe është kjo. Jërë se kunishtë rëndësishma është kjo fjali. A u mërzitet o ensarë për pak begati të kësaj bote? A nuk jeni razi o ensarë që njerëzit të shkojnë me dhentë dhe bagëtit e tyre, ndërsa ju të ktheheni me Resulullahun alayhi salatu wasalam në shtëpitë tyre, në shtëpitë tuaja? A nuk jeni razi që njerëzit të shkojnë me bagëtit e kësaj bote në shtëpitë tyre, e ju të ktheheni me pejgamberin alayhi salatu wasalam në shtëpitë tuaja? Pasha atë që e ka shpirtin e Muhamedit në dorën e ti, si kur të mos ishte hijreti, pra emigrimi nga Mekka në Medine, do të isha një njeri nga mesi i ensarëve, pra dhe po të mos ishte hijreti, do të doja të isha pjesë nga ensarët, të isha Medine li, dhe nëse njerëzit do të ndishë një shtek, unë do të ndishë ja shtegu në ensarëve. Allahu me mëshiroj i ensarët, edhe bitë e ensarëve, edhe bit e bive të ensarëve. E njerëzit nisën të qanin e të thonin me të madhe, jemi razime Resulullahun ton sallallahu aleyhi wasallam. Kjo është historia dhe kjo është ngjarja që e vendosi sot amanet në dur tuaja, e në amanet e nanave dhe motrave, për ta pyet gjithë se cili prej nesh sot në këtë moment e në çdo moment të jetës, se a jemi ne razi me pejgamberin ton alayhi salatu wasalam? A jemi ne razi me Resulullahun sallallahu alayhi wasallam, duke njek rrugën e ti, duke pasu ullzimin e ti, duke respektu urtësin e ti, duke dasht për tjetrin atë që du për vetën ton? A jemi ne razi me e marë pejgamberin alayhi salatu wasalam në shtëpi tona? Dhe me thanë, me marë ajke në udhëzimit të Zotit edhe me e jetu me familjet tona, apo ta jetojmë këtë botë e këtë jetë si shtë mundemi, me egoizëm, me hipokrizi, me djallëzi, me ta shaketësi për tjetrin, me bryllat djathas e majtas, sepse të jesh musliman, e të jesh razime Allahun, e të jesh razime Hazreti Pejgamberin, alayhi salatu wasalam, do të thot me e pas zemrën e paqëtume me gjithësinë.
Për këtë ne nuk pranojmë në asnjë mënyrë kategorikisht nga kushdo qoftë në botë që e etiketon Islamin dhe muslimanin si njëri të zi, si njëri të terrorit, si njëri të dhunës, si vrastar, si të pabes, si servil, si hipokrit, si dashakeq, si shkatrimtar. Nuk e pranojmë këtë, se nuk mund të jetë Islami dhe muslimani ashtu siç ata thonë. Islami dhe muslimani është siç thot pejgamberi alayhi salatu vesselam, siç thot Allahu subhanahu wa taala në Kur'anin famëlar. Për këtë un lutem me zemër që të bime si ky i sotmi na shërben jo thjesht për të bërë një mezhlis rutinë, kënu me ca pjesë nga mevludi, edhe foli me ftiu sa foli. Disa se kishin mendjen, disa bërtitën, disa folën, disa erdhen me bas selfie, disa ban fotografi. Merni mrap këto. Ti nxjerrim nga xhamia këto. Na ti shfrytëzojmë këto mezhlise për të rrit në marrëdhënien tonë me Allahun subhanahu wa taala, për të dëshmu Islamin tonë në çdo moment të jetës me krenari dhe dinjitet, e për të mos pranu nga askush në botë, kush do qoftë, e si do qoftë, e ku do qoftë, thirjet shterpë dhe dëshpëruese të atyre që e kanë kuptu se ky shekull është shekulli i Islamit, e se ky Islami cili po gjadhëron sa në lindje në përëndim, e se ky Islami cili po bahet feja e zemrave të hutuara në përëndim në Evropë, në Amerikë, gjithandej, ky Islam është zgjidhja dhe alternativa ma e shëndechme dhe ma garante për ligësitë dhe për lëngatët e kësaj bote të cilën e shohim sot, të shfrenuar e të dëshpëruar si kur herë në historinë e saj mira vjeqare. Ju du për hirtë Allahut dhe lutem që Allahu Azza wa Jalla ta bajnë këtë ditë dëshmie për ne në ditën e gjykimit. E i lutem Allahu Subhanahu wa Ta'ala të zbresë mëshira e ti e pa kufishme për gjithë se cilin për jush, e për familje tuja, e për këta fëmi, e të rriten me bekimet e Allahut, e të rriten musliman të dejnë për Islamin e tyne. E të nëmbroj Allahu Azza wa Jalla ne dhe fëmije tanë, e mbarë umetin Islam nga sprovat e çuditshme dhe të dhimbshme dhe të papritshme të kësaj bote kalimtare. E të forcoj Allahu Azza wa Jalla në besim krejt popullin tonë, Shkodrën, Shqipërinë, krejt trojet shqiptare, dhe të na udhëzoj rininë tonë drejt dashnisë Allahut dhe dashnisë pejgamberit alayhi salatu wasalam, dhe ta baj Kur'anin famëlar të pranverë të zemrave tona, shërim të lëngatave tona, udhëzim për dilemat tona. E ti lutemi Zotit të Gjithësisë, ja Rabb, siç na ke të bu sot në këtë xhami të bukur e të pastër, të këtij vendi me tradita shekullore të Islamit tan. Allahumma mos na e ban haram tubimin me pejgamberin ton alayhi salatu wassalam në ditën e gjykimit në Xhennetul Firdaus, ja Allah. Allahumma këto nana të nderuame e këto baballar fisnik shpërblej për mundin e tyne, e për sakrificën e tyne, e për angazhimin e tyne për të mësu fëmit e tyne e brezat me këte edukatë të Islamit dhe të besimit. E o Zoti Gjithësis, ata njerës të nderuar të cilët pushojnë brik sa e gjamie, që ndërshekuj të dëshmuan ty si Zotin e vetën të Gjithësis, e ndërshekuj u të buan për pejgamberin të nalehi salatu wasalam dhe e gjallnun të tokë dhe këtë vendë, duke e ba vakf të shenjtë për hatrin tënd. Allahumma jepur mëshirën tënde dhe bujarinë tënde të pakufishme, e të gëzohen edhe ata sot në varret e tyne me mirësitë dhe nuranijetin e këtij mezhlisi mubarak. Allahumma amin, Allahumma amin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu ju dashtë e ju mëshiroftë e ju pas në mbrojtjen e tij e mirësitë e tij të pakufishme. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayidina wa habibina Muhammedin wa alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala salatin ala afdal mahlukatika sayyidina Muhammad wa ala alihi
عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الآخرون وغفل عن ذكرك الغافلون اللهم صل أفضل صلاة على أشرف مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الآخرون وغفل عن ذكرك الغافلون اللهم صل أفضل صلاة على أشرف مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الآخرون وغفل عن ذكرك الغافلون بسم الله أمننا ذات التصائم برجك من جثبت كرت ثلائم أمننا الله تكشد تصام قلعي بوهند جثا بنت كور تصام تشتمني زوتت نبارت جث وبوم عقبت من قد نكرين عطبوم برجث نفس الله تصومي مدام ما كتم جثب تباه تمام أذنين يريم عشق الله تصام جناهتي درذن الله كرتصام أمننا باش بوهت باش آي چهتا صان جسم راد ويارن آي چهتا صان أنيم آشك أمنين زوت التصائم أذت يجام ملت الله تصائم
Let na boj neve rahmetaj padisha. Ne cünahet çe naifal ay Allah. Ve çenun yezoti hiç şüphe nukka. Sada yanlış çeflasin şu mekan. Cis dünyaya nukka çenun aykaken. Eka yarattı sekabamun meken. Nukka çenun cin as insan as melek. Arşe çürsas dil as honnat felek. Cithnikta ka urzenu e ikaba. Metçenun yite cithikrar e kanba. Niyasi zoti toşta içe sa asfi. Edhe gjumaj kur nuk ka as vend qiri. Kushto të thras, Allah mevgjot gjithmon. Sa do që shofim ne na shef, qka punojm. Fjallën për mes gjatën në haqet nuk ka. Zotin një është, hiq nda këndër tak nuk ka. Halli janë si ka me qenon nahiret. Bi gjunahçar veç zotin baft merhamet. Edhe na baft peygamberi şefaat. Enime aşk letibime salavat. Allahümme salli ala seyyidina Ya Muhammed, fandırayım
Kurt nazu koyne perniya ya Muhammed ve praton atmirat liga ya Muhammed ve spreite yena vien mirisiya ya Muhammed ya Muhammed ya mençavay süt nerziş ya Muhammed ya idahtuni peramniş ya Muhammed ya Kerim Allah Rahim Allah Allah tıfrasim cismon Kerim Allah Rahim Allah Allah tıfrasim cismon Bismillahi Fafilay Zikr zati çomey ba Çka kadobi padiftay Nahirete ven dünya Kerim Allah Rahim Allah Allah tıfrasim cismon Kerim Allah Rahim Allah Allah tıfrasim cismon Kafan ve Suriyan Kuşe koytan Peremin Melek tata Erekayn Günah et Per tak yubin Kerim Allah Rahim Allah Allah tıfrasim cismon Kerim Allah Rahim Allah Allah tıfrasim cismon Amine ama Muhammed Mustafa Yasay erdi ay diye zicil dünyas Ne hakti asay şum nişan ne uban beli Freysa def yele vayo kokarinci Kur prey Abdullah ithami leuba Koho yariti me arzun dünya Fortu afrun ya vedit o ban tamam Zeyati zat şumala mete yupan Muayn trebiun evelit ordunay menat Ehan emrama işte edüm letanat Sayama
Pashni kmet atnat Por si dje dhi pashni nur Qenrit e fart Ne pakujtim prej shpije Dali një nur Derin që jelë që dënja Ja më shmenur Edhe në hava ushtru Ve një dëshek Prej mena fshiaj që e Shtroj një melek Erdhen tre bajrakele Unë gullën vet Gjithë e cili vajte nëj nevën të vet Mire dita Aj Muhammed Mustafa U afru Ue për me ardhon në dynja Erdhen me lekte prej qje dhit saf Por si që ben mu e shpil baban të vaf Rëth me je uso lën të e than Në shte je pësin për Muhammed Mustafa Kësot nisi djaliot hyrit më than Në jina në zoti kuj nuk ja kalan Ashtë një zotni ka me thirë njerësit një man Ky që po jetë miren prejt keqës e dan Amines ka hajari ti e u ba Për me ardhon aj Muhammed Mustafa O e qova tha kish hararet mat zaman Pronë një mashtra plot me shërbet mu malan Ma i ftoft se bora maj bardhe për një men Ma i amel se sheqeri kisht e ken Si e piva shtatim o mushmenur Smojta me bafek vëgjudin të menur O në rëquë jeta kur le vaj resul Qjele tok matë sahat o moshmenur Kushtë donë prej gjehnemit në gjat Dhe të bimtoj qa me lot aj salevat Allahumme salli dhe sellim dhe barik ala Sejidina Muhammedin dhe ala Alihi adet e kema Lillahi dhe kema Jeliku bi kema Alihi
Allahümme salli ve sellim ve barik ala Seyyidina Muhammedin ve ala Alihi adede kemalillahi ve kema yeliku bi kemalihi Allahümme salli ve sellim ve barik ala Seyyidina Muhammedin ve ala Alihi adede kemalillahi ve kema yeliku bi kemalihi Yetanrı çok preşnem yesati Yetanrı çok preşnem yesati Nata suver su Preynur itlok ve tinata Suver su Preynur itlok ve tinata Salli ya Rabbena Ale nuril mubin Salli ya Rabbena ala nurin mubin Ahmedun Mustafa Seyyidun Mursalin Cana bilhuda vel kitab bil mubin Muhammediyon ay aştimaliyon Muhammediyon ay aştimaliyon Zimmi aşt perne çeykem proiman Zimmi aşt perne Çeykem proiman Salli ya Rabbena Ale nurin mubin Salli ya Rabbena Ale nurin mubin Ahmedun Mustafa Seyyidun Mursalin Cana Bilhuda Vel Kitab Bil Mubi Çabiyam Onuş Me Popriste Çeneri Uymirsiz Ta Pastronte Ta Stoliste Venine şeyte yersiz Ta pastronte ta stoliste Venine şeyte yersiz Kurkale aman osut Sagezimi matupa Cisli saltu derdun lot Mirse erdhe Mustafa Gjithi thantu i derdhën lot Mirse erdhe Mustafa Mirse vjen Resul i pritun Mirse vjen për poten mar Zotit yt ka porositun Ta u heqesh pa e ndal Zotit yt ka porositun Ta u heqesh pa e ndal Launë zemër ta rabis Por si tjellin e mëngjes Ila shpresen gjithësis Si trana fili me ves Ila shpresen gjithësis Si trana fili me ves
Salat sadece u besum Gjithë çka që i ereti sunu shënu Shpirte pa shpirë Gure druthi ren me zan Gjithi shojshin mirëser dhe Mustafa Mirëser dhe bafti në lëti lumi ti Këti dëvleti kush ja ka rritu në si ti Mirë ser dhe gjeneti sot u stolis Mirë ser dhe i dashtoni i Perenis Mirë ser dhe Menhemi zemrave ton Mirë ser dhe Ejnri qimi Syve ton Mirë ser dhe Qareja shpirë tave ton Mirë ser dhe dërmani i dërdve ton Mirë ser dhe e djeli gjithë dërnjas Mirë ser dhe ilaci zemrës fukaras Mirë ser dhe prej ymetit je uzdaj Mirë ser dhe dveshtirat Naj ban kolaj Mirë ser dhe Këtë dushti Për ymet Mirë ser dhe Prej gjennemit e pret Mirë ser dhe Ban shefat ymeti tan Mirë ser dhe prej gjene miti largan Mirë ser dhe ymeti jat uj qamelot Borë që kemi Për më rëmën salëvat Allahumme salli alel Mustafa Allahumme salli alel Mustafa Nebiyem Resulun Ve barun sefa Nebiyem Resulun Ve barun sefa Allahumme salli Alel Hatimi Allahumme salli Alel Hatimi Nebiyem Resulun alel alemi Nebiyem Resulun alel alemi
اللهم صل على الفاتح اللهم صل على الفاتح كل زن حقائق أبو الأرواح كل زن حقائق أبو الأرواح بسم الله ندو إلهي مبا بسم الله ندو إلهي مبا ذيك المكويتو سير المهي أبا ذيك المكويتو سير المهي أبا اللهم صل دوكا كوزلتي الله الله صل دوكا كوزلتي فراسم جمتتونا نالتين بيرني فراسم جمتتونا نالتين بيرني سمع الله صويبر ميامين سمع الله صويبر ميامين خابو ايبوس دروي تيم برنين خابو ايبوس دروي تيم برنين الله الله صوينا نوكاش كوش بچتي الله الله صوينا نوكاش كوش بچتي فراسم جمتتونا نالتين پرني فراسم جمتتونا نالتين پرني الله ايمثون صوت احتجال الله ايمثون صوت احتجال ايكم برو ايمان صوتنا كانيال ايكم برو ايمان صوتنا كانيال الله الله صنع نوكا كوزلتي الله الله صوي نوكا كوزلتي فراسم جمتتونا نالتين برني فراسم جمتتونا نالتين برني جلين الله جيالين قلب تنباس سيلالين عالم لرسير melekler saf saf gelir hepsi tek bir getirir Allah Allah dedikçe
Hakk'a başlandın. İsmi Celal hızlandın. Arş-ı âlâ arş-ı âlâ sallandı. Allah Allah dedikçe dhe kam respekt për gjematin e këti kartoni, gjithashtu dhe për respektin e imamit të gjamiet. Unë jam moshën e fundit, jam vjetë e fundit, Allahu din jetën, por erda qëllimisht me gjithë e kushtit shumë disfavorshme, erda për të kujtu edhe një herë juve. Selam aleikum. Amin. Aman ya Rab, mi cünahşar ban kerem, veşmali sata nukülmeyit et vürkan. Amin, amin. Aman ya Rab, rab tutu yemi muşunu mecuna haditanat. Amin, amin. Aman ya Rab, maunna iban tamam. Evvena merene veş bir tat meyman. Amin.
shpëton tjetër nuk ka. Amin, amin. Ja Rabbena bash azab ban rëbë të tu. Ne me na falë rahmeti, jo s'ka të maru. Amin, amin. Aman, ja Rab, falë në gjina e hata. Për hatër ta, ti Muhammed Mustafa. Amin, amin. Aman ya Rabban na pej ummeti ti. Hela na ban hashenen bayrak tati. Amin, amin. Peygamet yer, thrasi nefsi ve çati. Ay thërët va ümmeti, va ümmeti. Amin, amin. Şof salat mi? Salam ela per bi ale ashab tamam. Amin, amin. Razi qoft prej gjithë umetit ai muin. Në rahmeti Zotit për mi ne gjmejin. Amin, amin. E për mi e në pia e mursenin. Velhamdulillahi rabbil alemin. Të dashtën të pranishëm në këte mejlisi mubarek, une i lutem Allahu Subhanahu wa Ta'ala të shpërblej gjithë se cilin prej të pranishëmve me mirësit dhe bekimet e ti. Falendari për zemërsisht imamin e gjamis, këshillin e gjamis, gjithë se cilin për ju shë keni marë sot pjesë në këte mejlis, knusit e pjesëve të Kur'anit, ilahive, me vludi shërifit, që pa me meditu në të gjitha fjalit e kësaj vepre të mrekullueshme shekullore, ato rrezatojnë dashni të madhe, një dije dhe një kulturë shumë të thellë të autorit dhe një ftesë për gjithë secilin për të kuptuar dhe për të thelluar moment pas momenti e ditë pas dite në dashninë e pejgamberit alayhi salatu wasalam e dashninë e Allahut azza wa jall. Allahu ju shpërbleft e ju nderoft e teksa bëhemi gati për ta pritur namazin e mesditës. Taknojmë së bashku një salavat, si një përshëndetje për zemërt, nga kjo xhami, e nga ky fshat, e nga qyteti jon, e nga Shqipëria, e nga krejt ummeti islam, për Hazreti Pejgamberin alayhi salatu wasalam. Allahumme salli ala sayyidina Allahumma salli